Jetesa në shtëpitë tyre në fshatin Shipitull të Obiliqit ju është bërë pothuajse e pamundur. Andaj banorët e këtij fshati të martën ndolën në rrugë për të protestuar. Para zyrave të Kekut, ata kërkuan takim me zyrtarët e kësaj korporate për të biseduar rreth shpronësimeve në fshat. Nuk jemi orna me dhunë, me bukur gjë, nuk jemi orë me sulmu kërkon, ne në orë veç një ankesë cilën e kemi të kahmoqme, me shprej, i këshumë lu që ta me në dikush i Kekut me dolë me në vojë përgjegje. Por askush nga kjo institucion nuk ju përgjegjë kësaj thirjeje. Ato nuk ka shumë teorike me jetu për shkak të zhurmës, për shkak të plionit, për shkak të afërsis të eskavatorve që jenë afërsis të shpia. Ta shkan fillu edhe shpijat më qa, shkolla është në byllë, rrugën e kanë byllë. Protestuesit roketën edhe në dyert e Ministrisë së Ekonomisë, por as aty nuk morën një përgjigje. S'ka na monal, ish, një ditë një dere, se i kina drejta të duna, se mos mi pos drejta, nuk isho morë që të... Familjet po kërkojnë të zhvendosen nga pjesa e mbetur e fshatit që nga viti 2017, kur fshati Shipitull ishte shpronësuar për nevojat të korporatës energjetike të Kosovës.